Vesel Krasniqi nga hoqa e vogël e Rahovecit, mbijetesën për vete dhe tre familjarët e tij e siguron përmes bujqësisë. Megjithatë, Veseli pa as në vështirësi t'i kryej punët në tokën prej 3 hektarësh, ku ka të mbjella vreshta rrushi dhe kultura tjera bujqësore. Pasi përveç vështirësive tjera, edhe subvencionin për të cilin ka aplikuar, ende nuk e ka marrë. Për vnesë kemi aplikuar ashtu, po benas kemi aplikuar ka dështu, nuk e di pse. Cilat janë kushtet për me marrë një subvencion? Por për vnesë nuk do të kon për mi gjatë ato e të në trakt tjera, gjithë që kondi qush, kom arru, po, i kom aplicu kushta mu me marrë jo. Gjitha kushtet, shka për di, shka për nuk e di. Kom shku, kom po pyti, këmë thëmë të lermojmë, me s'kën lermojmë kërë shiqë këgja. Kom shku dy herë, s'ka të lermojmë, me s'kën bashkur s'ka lujtë këgja iqë. Kreçka kërkon Krasniqi është një kultivator për të punuar tokën dhe pagesën prej 10 eurosh për një vresht të rushi. Mirë po njësoj si fermeri Rahovecian, edhe një numri madh bujqësh në vend nuk e kanë marrë pjesën e dytë të subvencioneve për vitin 2020. Të pagesa për vitin 2020, subvencionet që ka me pjesa e dytë, akoma nuk e në zëvëtu, e që tash nëse në këtë kohë nuk kemi mujtë me i pagu, është bujku pikë ishë është kohë kërë bujku investonë më shumë ti në këtë fazë. Ndërkohë, ministri bujqësisë ditë më parë deklaroi se janë duke bërë vlerësime dhe se së shpejti do fillojë dhënia e subvencioneve të vonuara, derisa deklaroi se do hapen edhe aplikimet për vitin 2021. 9 milion euro janë në dispozicion për subvencionet e dyta, të cilët ishë qeveria i ka shpërndarë pa mbulueshmëri financiare dhe pa disponueshmëri të mjeteve, vetëm dje dhe sot dikun janë 350 vlerësime ose rivlerësime që task force-a që e kam themelu, që e ka adresuar dhe shumë shpejt do të thotë fermeret do të vijnë përfitues të grantit të subvencioneve dyta. Rahoveci bashkë me Suharekën dhe një pjesë të Malishevës njihen për kultivimin e rrushit.